dashur, jemi rikthyer në studio. Unë jam me gamën e gjerë të produkteve të prodhuara dhe të paketuara të gjitha në Itali, pikërisht produktet Perfetto. Ja tek i kemi me një shumë llojshmëri të ngjyrave të natyrës në disa paketime dhe shije të ndryshme të përcjella me shumë kujdes për konsumatorin nga Global Logistics. Sikurse e shihni, kemi orizin i cili është perfetto për të gatuar në shtëpitë tuaja në versionet që ju dëshironi ta përdorni dhe ta konsumoni. Për diçka të shpejtë kemi suprat e konservuar të cilat gatuan në mënyrë fare të thjeshtë dhe mund t'i përgatisin edhe ato vajzat të cilat ndoshta jo gjithmonë e dinë se si të gatuajnë. Me një recetë të thjeshtë mund ta kenë një sup gati për të qenë të nderuara kur na vjen ai miku në shtëpi. Apo ajo mikesha. Po ashtu kemi edhe panën e cila ka një paketim krejt ndryshe nga të gjitha ato se çfarë ka sot në treg dhe vjen pikërisht si produkt perfetto. E po ashtu kemi edhe pasatën e cila është një salë zgatimi. Ja ku e kemi pasatën që do ta rekomandoja për gjitha ato që duan të gatuan shishëm dhe shëndetshëm. Provojni, shijojni dhe na kujtoni. E në këto momente do të kalojmë në teren, Arjola, nëse je dakord, do të shkojmë te Enkin, e cila po na pret, nuk e di ma ka ftohtë apo jo, se është papellushin e saj, po me sa duket do të sfidoj motin sot Enkin dhe do t'i sfidoj dhe qytetarët me pyetjet e saj. Mirë mëngjesi Arjon, mirë mëngjesi Arjola, nuk e di pse më ndodh kjo që për shembull kur është shumë ngrohtë, unë vishem shumë trash dhe kur është ftohtë unë vishem shumë hollë. Nuk e di pse më ndodh kjo, por gjithsesi unë po do të kisha komshia atëre do shija se si vishesh ti dhe do të reagoja në të kundër. Dhe kështu, por është goxha ftohtë. Po pra, është një zgjidhje shumë e mirë dhe për qytetarët që nuk kanë dalë akoma nga shtëpia, por që më shohin mua në ekran, të vishën në të kundërtën tim. Enki, si është pyetja për sot? Po. Sot flasim për një temë shumë interesante, Arjon. Do të flasim për një temë shumë interesante, po thoja, duke qenë se dje folëm për kafet dhe pam që papunësia ishte ajo që i bënd të rinë dhe të reja të rinë për kafe. Sot do të pyesim se kush punon më shumë, femrat apo meshkujt? Ti Arjon, kush mendon se punon më shumë? Atëre, nëse do të flasim për punësimin në Shqipëri, kush është më shumë i punësuar, mendoj që janë më shumë punësuar meshkujt. Nëse do flasim për aktin e të kryerit një punë, pra në të njëjtat kushte, kush do të punonte më shumë, mendojnë se do të punonin më shumë vajzat, gratë. Po pra, kush janë më punëtor, po flasën? Po, dhe vajzat, për përmendimin tim, vajzat dhe gratë janë më punëtor. Meshkujt bëjnë sikur punojnë, por që femra... Apo flasim mashkull femër këtu? A Enki se na bëre konfuz, ma apo flasim mashkull femër? Shumë përmendimin tuaj qytetar. Po si të duash. Mashkull femër, burra, gratë, si ta kesh ti dëshirë? Unë mendoj që janë gratë, zonjat, vajzat, që punojnë më shumë se meshkujt. Bravo, të gjitha vajzat që shikoni Arjonin dhe që e pëlqeni, kuptojni se sa inteligjent që është dhe sa shumë e do gjinim femërore. Enki, unë të uroj punë të mbarë dhe të ndjek me kënaqësi. Ndërkohë ju që na ndiqni nga shtëpia, mos harroni që të na xhironi mesazhet tuaja në 069 670 10, ku të dërgoni mendimin tuaj lidhur me këtë temë. Ndërkohë që unë më njëherë tani do shikoj pak për qytetarët e mi të preferuar për t'u marrë ato mendimet e tyre face to face, le të themi. Dhe shoh një zonjë. Mirëmëngjesi. Kush mendoni ju se punon më shumë, burrat apo gratë? Nuk e di. Po në familjen tuaj kush punon? Iku. Iku se kishte turp të dilte, si duket. Ndërkohë që do shohim një zotrim, mirëmëngjesi. Kush mendoni ju se punojnë më shumë, burrat apo gratë? Gratë. Po burrat çfarë bëjnë? Burrat? Rrin harxhe lekë. Në nije. Do të kuhundoj. Faleminderit. Pra ndërkohë po shohim që gratë janë akoma si, do me qytetarë mendojnë akoma si Arjoni dhe gratë janë akoma mirë në këtë pjesë. Me që edhe kam një grua këtu. Mirë mëngjesi. Mirë, si. Kush mendoni ju se punojnë më shumë, burrat apo gratë? Gratë, normalisht. Burrat qarë bëjnë? O, mos më mërë televizor. Faleminderit.
Pra edhe zonja tha që punojnë më shumë gratë, ndërkohë që kanë ardhur edhe mesazhet e para, ku ne do të pyesim qytetarët dhe ku na kanë dhënë mendimin e tyre. Mirë mëngjesi, Enki, duket sikur burrat punojnë më shumë, po janë femrat ato që këto kohë po mbajnë shtëpinë dhe familjen. Shumë respekte dhe jeshtë shumë e mirë. Shumë faleminderit dhe jeni shumë të mirë që më shkruani, më begenisni në këto orarin tim, le të themi, dhe jeni fantastik vërtet. Mirë mëngjesi, Enkush, burrat në hieri në ku vendojnë, pika që s'ju bie se nga gratë rrojnë. Me keqardhje e them që ky është realiteti ditët e sotme. Megjithatë, jeshtë shumë e mirë. Edhe unë punoj shumë, pra ndaj jam shumë e mirë, jo se me gjitha të shof një zotri, të jetin pak shpejta të arrim. Mirë mëngjesi. Mëngjes. Kush me ndoni ju se punojnë më shumë në ditët e sotme, burrat apo gratë? Për shështu me thëmë të dy një loj barabart janë, si burrat e gratë. Ti thua që të dy punojnë një loj? Po në familjen tuaj për shumë? Se si nëjnë dotë. Po mirë, a punon më shumë a i që merë më shumë? Së është të thënë ajo, ajo varët nga profesioni i kasi i cili. Pra është është i profesioni, thua ti? Ba, profesioni janë të normuara ato. Shumë faleminderit. Pra, një zotri cili me ndonë të përbarazdi. Edhe kjo është shumë inteligente dhe shumë interesante si, si ide, se dhe unë kështu mendoj që të dyja palo duhet të punoj, që familja të esi për para, o zotë sa burë kam folur. Mirë më gjesi, Enki burë i është tyla i shtëpis, a i e mban shtëpin dhe a i punon më shumë. Kam dyshimet e mija, por gjithë se sim. Mirë më gjesi, Enki, sa do që të punoj një grua nuk ka basë si, si puna e burrit, kështu që burrat e dashur punoni sa më shumë dhe mbani familjen. Një mesazh këy për të gjithë burrat, shumë interesante. Mirë më gjesi, kush me ndoni ju se punon më shumë në ditët e sotme, burrat apo gratë? Gratë. Po burrat që bëjnë kër punojnë gratë? Edhe njërës... Burrat që bëjnë kër punojnë gratë? Torinë. Bërra që nga qenë. Arxoj legët? Pa, pina i kafe, ben në loqe bazari dhe rinë gratë. Shket... Familjen tuaj, kush punon më shumë? Ti apo gruaja? Kish nuk më rënë, më kalen gruaja, po ne kemi punur të dy, edhe kemi ndërtuaj një familje të shkëllqyër. A punon më shumë ai që ka rrogën më të madhe? Jo. Jo dhe më të shumë e shumë. Jo. Shumë faleminderit. Pra shohim që qytetarët kanë mendime të ndryshme, por gjithsesi, mirë mëngjesi, Enki, kohë të fundit, femrat janë çmendur për të bërë karrierë, por kjo ka me lënë dhe pa familje, jo më pa gjëra tjera. Nuk mendoj që karriera të lë pa familje, unë mendoj që dhe femrat dhe meshkujt duhet të ndërtojnë karrierën e tyre dhe më pas të kryojnë familje, sepse për mendimin tim, flas gjithmonë, familja kryojnë me baza më të forta kur të dy individet kanë gjetur veten dhe se çfarë duan të bëjnë. Mirë mëngjesi. Mëngjes jam vonë. Kush mendon ti se punojnë më shumë, burrat apo gratë? Me qenë vonë. Gratë. Po juve, çfarë bëni kur punon gruaja për shkak? Punoj dhe, punoj dhe unë. Faleminderit. Mirë mëngjesi. Kush mendoni ju se punon më shumë, burrat apo gratë? Të dy llojit. A quhet që punon më shumë ai që ka rrogën më të madhe? Po. Pra, ai që ka rrogën më të madhe dhe komandon, thua ti. Po, po. Kush e ka rrogën më të madhe në familjen tuaj, ti apo burri? Na jina invalid të dy. Dhe dy merrni një lloj kam përshtyty. Ja burri merr më shumë. Okej, okay, faleminderit. Pra, pam, që disa qytetarë mendojnë që të dy punojnë një lloj. Mirë mëngjesi, Enki, gratë punojnë, burrat bëjnë sikur punojnë dhe tha mirë gjaja rrinë për lokale dhe bëjnë logje kavaje. Ja të pyes edhe një zotëri, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Kush mendon ti se në kohët e sotme punojnë më shumë, burra apo gratë? Më shumë punojnë gratë. Po burrat çka bëjnë kur punojnë gratë? Me nderë të temë në semës, vetëm dinë të pinë, të bëjnë qef, sa gratë e shkreta punojnë. Po në kohën tënde për shumë, kush ka punuar më shumë, burrat apo gratë? Edhe në kohën time gratë kanë punuar më shumë. Në kooperativë tem në sem. Po ju vetë për shumë, çfarë bënit kur gruaja punonte? Po unë kam punuar pak. Kam punuar vetë. Let për të tjerët, jo për vetë. E kam ndihmuar gruan, nuk e kam lënë. Faleminderit. Pra shohim një zotëri që edhe pse në moshë të madhe mendojnë që gratë punojnë më shumë, kanë punuar më shumë më parë, punojnë më shumë edhe tani. Mirë mëngjesi.
ishte 23 që nuk donte të fliste, nuk ishte dëshirën e vet, nuk i buronte dëshira për të folur. Mirëmëngjesi Enki, gratë punojnë më shumë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Kush mendon ti se në ditët e sotme punojnë më shumë, burrat apo gratë? Them drejtë, gratë kanë punuar të rritë dhe në shekuj, më shumë. Po nuk është duke punë atyre sepse ka qenë punoni në shtëpia, jo rritë e kalamajt, e kështu, po efekt e jështë burrat më shumë ka pardisen. Edhe kjo e vërtetohet sot, qifin për klube, ha, pi muqo, dhe kërë që? Burrat. Gratë është këta punoni? Po, po në familjen tuaj, kush ka punuar më shumë? Them drejtë e gruaja, pse të jetë poshtë atë, se të jetë gjënë darë ka e kush e shtë. Po ti që ke bërë gjatë kohës që punon të gruaja? Ti që ke bërë gjatë kohës që punon të gruaja? Shiko, dhe të kuptojmë. Unë ka pasë një punë, që e kësha pa ora, unë vetë punën time. Unë kam qenë me profesion ndërtus ura shë rrugësh. Edhe ka bërë gjithë Shqipërinë. Po thaj se kjo mere me kalamaj, me punë e shtetit dhe punë e vete. Është ka që shumë e lëdhë, këse kur kam qenë në shtëpi, unë efektivit që është atë 12 natës, veja për të blerë qumështë, për të marat mishën, pakon e gjalbit, e të që ka në bëjë radhët, se kam qërë asë gjerë radhë. Asë gjerë. A ta dhja për falim njerë që se ke qërë në radhë? Sigurisht, bilerë njerë, më thotë babaj, ramet pase, a i rrët një 92 vjeqë. Edhe, erdi një 2 muaj këtu, unë jam të pelenas, erdi një 2 muaj këtu, edhe si duhet se zidhe gjumë, unë qësha në 12 e gjysë një kështu. E më thëtë mërë birë, më thëtë mërë, po grua e fletë gjumë e ti vete të të gjithë. Thashtë dhe qa, se di këtheja gjatë gjaba për. I thashtë, po nuk qëhet në këtë më orë, grua e i thashtë unë mes nalë sa ti të vinë punë. Bravo, më thëmë, falem dhe, vete për qumësht. E kam lafje që... Ka ti nuk e lije në radhë se ishe gjeloz, apo... Ja, për gjeloz, jo. Do është ajo në paraqitje, kështu ma futen çik po dëgjoj selam. Problemi që ndonë se një orë si vetë bëjmë edhe sot të mos jam xhelos e ndaj gruan. Është më mirë ta ndash se sa ta rrash apo ta kërcënosh. Shpresoj që të gjithë qytetarët ta kenë dëgjuar këtë që ti the dhe shumë faleminderit. Ju faleminderit. Po e çfarë do të jepni? Ja tani është dhënë ndërkohë. Ndërkohë që fol me djalin, se të sjaron djalin, ndërkohë që na kanë ardhur mesazhet e tjera, në Shqipëri punojnë më shumë gratë, prandaj Shqipëria është kaq e prapambetur. Por ndërkohë që na vijnë mesazhet, mund ta shohësh edhe në YouTube. RTV Ora. Ndërkohë që duhet të kuptoni edhe qytetarët kanë pyetjet e tyre dhe unë nuk kam çfarë bëj. Mirëmëngjes zotëri. Kush mendoni ju se në këtë kohë punojnë më shumë, burrat apo gratë? Kishte hallet e veta zotëria dhe sigurisht që nuk dëshironte të fliste. Mirëmëngjesi Enki, unë mendoj se punojnë dhe pak burrat, se na degeneruat fare. Po më qesh gruaja tani dhe më thotë dëgjoje o burrim, shumë mirë thotë gruaja. Dhe ti dëgjoje dhe dëgjoje me vëmendje. Ndërkohë, mirëmëngjesi. Kush mendoni ju se punon më shumë në këtë kohë, burrat apo gratë? Gratë. Po burrat çfarë bëjnë kur punojnë gratë? Pin kafe. Po në familjen tuaj kush ka punuar më shumë, ti apo burri? Unë. Po burrit të nuk i vjen ai çik zor nga vetja që ti punoje më shumë? Se kam burrat shqiptar. Faleminderit. Pra, edhe pse nuk duket, qytetarët një zëri thonë të gjithë gratë. Dhe më vjen mirë që të paktën ka njerëz që vlerësojnë edhe punët e shtëpisë, se ndonjëherë mund të ketë qytetarë që mendojnë se punët e shtëpisë nuk të lodhin e gjëra të tilla, por realisht janë më të lodhshme se sa punët e tjera. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mëngjes. Kush mendoni ju se punon më shumë në këtë kohë, burrat apo gratë? Gratë punojnë më shumë. Dhe gratë punojnë më shumë, tha. Mirë mëngjesi, Enki, punojnë më mirë gratë se sa burrat, por gjithsesi edhe burrat punojnë. Ka nga ata burra që bëjnë edhe punë shtëpie. Mua më pëlqejnë ata burra që bëjnë punë shtëpie dhe që ndihmojnë gratë të tyre, se në fund të ditës ndihmojnë gjysmën e tyre më të mirë, le të themi. Ndërkohë kanë ardhur edhe mesazhe të tjera, mirëmëngjesi Enki, gratë punojnë më shumë edhe pse puna nuk ju duket, ndërsa burrat bëjnë sikur punojnë dhe ndërkohë rrinë nëpër kafene. Edhe kjo mund të quhet si një mendim
por gjithsesi do të shohim për qytetarët e tjerë të cilët mund t'i pyesim lidhur me këtë temë. Dhe shohim që të gjithë qytetarët sa po na shohin me kamera ikin në drejtimin e panditur, por gjithsesi unë do t'i ngacmoja se nuk do më rrihet pak mua pa i ngacmuar. Mirë mëngjesi. Kush mendoni ju se punojnë më shumë, burrat apo gratë? Të dy bashkë punojnë. Po në familjen tuaj, kush punon më shumë? Burri punon gjithë ditën, dy turne. Po ti, një turn? Unë një turn. Po mirë, ti kujdeset edhe për shtëpinë, për shkak. Po, normal. Kjo është punë më vetë? Po, po. A quhet që punon më shumë ai që merr më shumë? Jo. Ju do mos dëshmërin. Faleminderit. Pra, mendoj që femrat mendojnë se punojnë meshkujt, me sa të shikoj, ndërsa meshkujt thonë për gratë e tyre. Mirë mëngjesi, Enkin meshkujt punojnë më shumë, sepse ata sjellin më shumë para në shtëpi. Dhe po, është e lidhur paraja me punën. Kam dyshimet e mia për këtë pjesë, por gjithsesi, sepse ti mund të jesh një njeri i arsimuar, merr më shumë, por kjo nuk do të thotë që punon dhe lodhesh më shumë. Mirë mëngjesi, jo farë, ha? Kush mendon ti se punojnë më shumë në këto kohë, burrat apo gratë? Në Shqipëri burrat, edhe gratë shkajtat mundohen. Po, kush sjell më shumë para në shtëpi? Burrat. Po pse sjellin burrat? Ballkanike burrat janë, janë zotë të shtëpisë. Edhe në shtëpinë tuaj punon ti më? Jo, unë nusja. Jo, mos më. Faleminderit. Nuk do të ta merrnim në kamera, por gjithsesi e dam mendimin e ti. Se në fund të ditës ka të drejtën e vet, ai mos të dojë të dalë në ekran. Por gjithsesi në mendimin jam morëm dhe kjo ka shumë rëndësi për ne. Hajde një çik këtu shkojmë. Mirë mëngjesi. Kush mendoni ju se punojnë më shumë në këtë kohë, burrat apo gratë? Gjithë punojnë. Po në familjen tuaj, kush punon më shumë? Ata i kur nada shumë. Iks, mos nga merë më ati, familje, gjithë punojnë. Gjithë punojnë. A punon më shumë a i që ka rrogën më të lartë, apo s'ka lidhje? Gjithë punojnë. Faleminderit. Familje time, po, gjithë punojnë. Të gjithë punojmë sa zonja dhe shumë mirë bëjnë që punojnë se në fund të ditës mbajnë familjen e tyre. Mirë mëngjesi, Enki, burrat punojnë më shumë se femrat sot vetëm si Instagram se punojnë të nxjerr foto, si Instagram se. Nuk besoj se gjitha femrat punojnë si Instagram se, por në fund të ditës edhe ajo është punë më vetë. Të merresh me një foto dhe të nxjerrësh një foto sa më të bukur, gjithsesi është punë më vete. Gratë punojnë më mirë, Enk, ndërsa burrat jo. Nuk di ta them këto kush e bën punën më të saktë. Sot jemi që kush punon më shumë dhe jo kush e bën punën më të saktë. Po kam një zotëri këtu. Mirë mëngjesi. Kush mendoni ju se punon më shumë në ditët e sotme, burrat apo gratë? Tani edhe burrat dhe gratë po deputet ama. Si burra gratë deputet. Populli punon më shumë, të dy bashkë. Po në familjen tuaj, kush punon më shumë? Allaj, dhe para ca kohësh kam punuar më shumë se kam pas profilin t'ilë, jo se gruaja s'ka punuar. Jemi të dy pensionistë, kemi punuar nga 20 ca vjetë, barabar. A me ndonë ju që punon më shumë a i që ka rogën më të lartë, apo s'ka? Kjo varet në aloja biznesit që ka, se mund të kesh rogën të lartë, s'punon fare. Faleminderit. Varet nga muskujt. E pra dhe një këndvështrim shumë interesant që varet ta nga loj biznesi që ka tha se mund të kesh rrogë shumë të lartë dhe mos të punosh fare. Edhe kjo quhet si ide, me gjitha të vazhdo me i mesaj tjetër. Një sekund. Mirë mëngjesi, Enki, në Shqipëri punojnë më shumë burrat se sa gratë. Gratë e kanë mendjen vetëm te kafja, të pispillosen dhe të bëjnë tash e theme me shoqitë e tyre. Nuk mendoj domosdoshmërisht kështu, por gjithsesi. Ndërkohë, hajde shkojmë më një herë të gjejmë qytetarë që të na japin mendimin e tyre. Se ju e dini që mendimi i qytetarëve është shumë i rëndësishëm për mua, jo se mendimi i personave që na dërgojnë mesazh nuk është, por që i qytetarëve është pak më shumë. Mirë mëngjesi. Kush mendoni ju se punon më shumë në Shqipëri, burrat apo gratë? Gratë punon më mirë. Po në kohën tuaj kush ka punuar më shumë? Në kohën tonë? Po gratë kanë punuar më mirë, gjithmonë me hile kanë qenë burrat. Po çfarë bënin burrat kur punonin gratë? Çfarë bënin burrat? Burrat përdorën në diktatin e vet. Si është diktati burrave? Sundon kështu da bësh si thaj mu thotë. Jep të urdhra po thua. Të urdhra. Edhe rrinda, dy pinderaki me shok. Urdo? Edhe rrinë të pinë raki me shokët. Po, po, po. Po ju vetë, kush ka punuar më shumë, ti apo bashkëshortja? Të dy bashkë kine punuar.
dashma. Ti nuk e që nga ta burra që jepje urdra. Ai. Do që mirë kuptuaj. Dhe kënë mirë kuptim. E rritë fmit me turnë, me drejë, me gjitha. Shumë faleminderit. Pra, pam një zotri tjetër i cili mendon që punojnë më shumë gratë dhe ju lutem të gjithë ju që na dërgoni mesazhe, mos mi bini telefonit sepse nuk është se kam për të përgjigjur ndonjëherë në jetën tuaj. Ju lutem. Mirëmëngjesi, Enki punojnë më shumë gratë, ndërkohë që burrat rrinë e shikojnë ndeshje. Gjasme ju kanë hequr edhe lotët e sportit, po aty i kanë për telefona. Nuk dëgjoj, unë nuk thash gjë për veten time. Enki, mirëmëngjesi, pyetja është shumë e saktë, por po mendoj që më shumë punon ai që sjell më shumë në shtëpi. Se le të punosh sa të duash, nëse kjo nuk përkthehet në para, kot sa punon. Enki, shumë faleminderit për gjithçka, çfarë na tregove. Mirëmëngjesi. Çfarë mendoni ju se punon më shumë, burrat apo gratë? Gratë. Gratë, që një gjitha përgjigje. Në fakt, 90% po them unë, po lë një përgjigje shumë vogël për burrat, sepse thuaj se të gjitha përgjigjet ishin gratë punojnë më shumë, që ta kuptoni vlerën e gratëve. Enki, shumë faleminderit për këtë, le të themi pasqyrë që na tregove në lidhje me opinionet që kishin qytetarët. Po, Arjola, ishte ajo që më bërë dhe mua për shtypje,